Edi Rama dhe Albin Kurti e humbën edhe njerë mundësin për të bërë bashkë, qoftë edhe fizikisht, në festimet e 25 vjetorit të qlirimit Kosovës. Ky rast i munguar i shkëmbimit me styre shënon ditë më ditë vijimin një vjeçar të një lufte të ftohtë, që kur Edi Rama anulloi mbledhjen e përbashkët të dy qeverive në 13 qershor 2023, me pretekstin se Kosova po ndërmerrte hapa katastrofal që po e ndanin atë nga aleatët e saj perëndimor. Që nga i qas të dy kryeministrat nuk kanë në rast pa i shmangur takimet me styre, pa shkëmbyer batuta të ndërsjellta dhe pa ndërmarrë veprime në dëm të tjetrit. Kjo histori e ka një background dhe kronologji, se kush e mban përgjegjësinë e kësaj marrëdhënie absurde. Ajo është historia dy liderve, egoja e të cilve e te kalon peshën e funksionit që kanë marrë përsi për të mbajnë. Por ajo është determinuar gjithashtu edhe nga obsesioni Edi Ramës për të shfrytzuar Kosovën si një mjet për aureolën e tij ndërkombëtare, duke e bërë këtë me çdo çmim, madje pa pyetur nëse mund t'i prish puna saj. Për të kuptuar dyshen Kurti Rama, duhet ditur se shefi shqiptar i ekzekutivit ka patur marrëdhënie kontraverse me të gjithë liderët kosovar që nuk i kanë shkuar pas avazit, pra viktima të shfrenimeve proverbiale të Ramës kanë rënë të gjithë udhëheqësit e Prishtinës që nuk i janë bindur politikave të tij paternaliste me qëllime personale. Kur në shkurt të vitit 2020 mori mandatin për të qeverisur në koalicion me LDK-n, Albin Kurti ishte i ndërgjegjshëm për këtë. Ai e dinte se ishte votuar pasi ishte kundër Ballkanit të Hapur dhe shkëmbimit të territoreve, në një kohë që Vučić, Rama dhe Thaçi thurnin projekte për të dominuar rajonin. Por në takimin e tyre të parë si kryeministra në zyrën me flutra, Rama vendosi t'i tregoj ati karotën dhe jo shkopin. Edhe në daljet e para publike si kryeministra të dy, u munduan t'i eliminonin e t'i linin pas krave çështjet që i ndanin. Më vonë kur Albin Kurti u rikthye në pushtet përmes votës plebishitare të 14 shkurtit 2021, gjërat kishin avancuar. Edi Rama e kishte shumë fishuar qëndrimet publike në dobi të Vučićit dhe deklaratat që fajsonin Kosovën për ngecjen e dialogut me Serbinë dhe lodhjen e partnerëve perëndimor me të. Ai u kundërvu një nisme të Prishtinës për dënimin e gjenocidit serb në Kosovë dhe ktheu në refren tezën se qeveria Albin Kurtit e përdor politikën e jashtme për efekte elektorale. Në këtë kontekst shpërtheu një krizë re, e njohur tashmë si konflikti i targave, në shtator të vitit 2021. Ky ishte testi i parë që do vinte në provë marrëdhënien mes dy liderëve shqiptar. Qeveria e Prishtinës, besnike ndaj premtimeve të saj, vendosi të zbatonte masat e reciprocitetit me Serbinë. Gjatë kësaj krize, Vučić u sol si një nacionalist tipik serb. A i mblodhi këshillin e sigurisë kombëtare, urdhëroi dërgimin e trupave ushtarake në afërsitë kufirit dhe përdori një gjuhë të ashpër duke kërcënuar se do të pendonte ata që ndërmorën një veprim të tillë. I ndodhur mes dy zjarresh, Edi Rama fillimisht hezitoi. Ai reagoi me shumë vonesë më tepër se 24 orë pasi ngjarjet kishin filluar dhe vetëm pasi tek rivalet politik në Shqipëri filloi të shtrohej pyetja se pse nuk po flet Tirana zyrtare. Por edhe kur guxoi të flasë përdori një stil që do shihej shpesh gjatë trazirave të ardhshme, atë të një zyrtari burokrat të Brukselit që qëndron i baras larguar në mes palëve. Një temë tjetër që do të shndrojë në refren konfliktit të prershëm ishte ajo e Ballkanit të Hapur. Rama dhe Vučić bën çështë e mundur për ta promovuar atë, duke shkuar deri aty sa kërcënuar me bojkotimin e një mbledhje të Bashkimit Evropian me vendet e rajonit. Qëllimi i tyre ishte të izolonin çdo lider që kundërshtonte nismën. Në syrin e ciklonit u vendos Albin Kurti, madje dhe me ndihmën e disa shqiptarëve që punonin për qeveritë e vendeve të tjera, si Ali Ahmeti dhe Dritan Abazović. Ky i fundit arriti deri aty sa të akuzonte Kurtin se nuk i bashkangjitet ides vetëm nga xhelozia që ka për kryeministrin e Shqipërisë. Sikur kjo të mos mjaftonte, Edi Rama shkoi dhe më tej. Ai tha se themelimi i asociacionit çonte drejt njohjes së dy vendeve. Pra se po u te i kalua ky hap, Serbia do e njihte Kosovën. Këtu kemi të bëjmë me kalim Rubikoni, sepse presidenti serb Aleksandar Vučić e ka deklaruar me 10 herë se çfarëdo që të ndodhë, ai nuk do ta njohë kur Kosovën, që e ka të shkruar në kushtetutë si pjesë integrale të vendit. Në vitin 2023 marrëdhëniet u tendosën ekstrem. Rama kërkoi
kërkoj dëshpërimisht rolin e mediatorit mes Prishtinës dhe Beogradit për draft statutin e asociacionit dhe një takim urgjent me Albinin në Prishtinë u refuzua, pasi kryeministri Kosovës refuzoi të bëjë pjesë lojës së vënjes së theksit të asociacioni. Kryeministri shqiptar më pas e rriti retorikën, foli për rrezikun e izolimit Kosovës, për braktisjen e saj nga aleatët, për një krizë të paprecedent dhe për një ngjarje të kopshme dhe i përdori të gjitha këto për të shpallur po më 13 qershor anulimin e mbledhjes së përbashkët të dy qeverive. Pastaj gjatë korrikut 2023 tensionet arritën në apogjeun e tyre. Ditët dhe javët qenë të mbushura me ngjarje. Forcat serbe rrëmbyen brenda territorit Kosovës tre policë kosovar. I yshtur nga iluzioni se mund të bëhen negociator për lirimin e tyre, Rama nuk e përkrau kur versionin se rrëmbyesit kishin shkelur kufirin e Kosovës. Ai donte të luante si barës larguar mes Kurtit dhe Vučićit, me shpresën se ky i fundit do i dhuronte kurorën e kthyesit në 10 policëve. Për të arritur këtë, bëri dhe një kërcënim. Deklaroi se deri në lirimin e tyre do të ngriheshin aktivitetet e Ballkanit të Hapur. Por presidenti serb nuk e përfili. Ai refuzoi të jap këtë bonus Ramës dhe ja bëri qokun kryeministrit hungarez Viktor Orban. Më një korik 2023 Rama shpalli në një intervistë urgjente fundin e Ballkanit të Hapur, por dhe vazhdoi të ruajë armiqësinë me Kurtin. Pas kësaj kthese të rëndësishme, ai shpalli një tur ballkanik, por Albin Kurti refuzoi ta presë në korik në zyrën e tij në Prishtinë. Kjo shmangje dhe evitimi njëri tjetrit ka ndodhur shpesh që prej kësaj kohe. Kryeministri kosovar mungoi në samitin e procesit Berlinit në Tiranë. Rama injoroi ftesën për festën e çlirimit në Prishtinë, derisa situata e pazakont kulmoi me videon e bërë virale, kur në sy të shumë kujt Edi as nuk u çua nga vendi, kur ish miku i tij Albin i zgjati dorën gjatë një takimi ndërkombëtar. Të gjitha këto të shpihen drejt një konkluzioni, se vërtet konflikti Rama-Kurti mund të ketë një dimension personal, të egove të shproporcionalizuara të dy liderëve.